Mirëmbrëma për të gjithë dëgjuesit e Radio Marisë së Kosovës dhe qof lëvduar Jezu Krishti. Në këto momente ju ftojmë që të lusim së bashku lutjen e mbrëmësorës. Sot është enjëte dhe jemi në javën e dytë gjatë vitit liturgjik A, kurse psalmet i marrim nga java e dytë e psalterit. O hyj më eja në ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Aleluja. Himni. Hyj që më ndriçim të pastër dritën shestove, o Zot, ne lumin tënde lypim nëse dita në kthes për kulet. Tani djelin mozg shpejtuar, nëziton në prendim të vetë, me terin bështjel botën, tu e mbajt radhën e vetë. Mje poti o Zot i lartë, shërptor tu që luten, lodhur nga puna ditës, mos i lernë tërë të ndrydhen. Që jo tërsuar në mendje të na i koha e ditës, por me hirë tënë të mbrojtur të shohim dritë fatmadhe. Bëj o atër i drejti dhe u birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona parë. Të vendosa si dritë për popoj, ti do të qosh shërbimin deri në skaj të botës. Psalmi 72, pushteti i Mesis. Pjesa pare psalmit. O hyj, jepja mbretit gjyqin tëndë dhe drejtsin tënde e birit të mbretit, që ta gjykoj popullin tëndë me drejtsi e skamnorve të tu të japë të drejten. Malet letisjelin paqen popullit e kodra drejtsin. Ai do t'i gjykoj të vobektet e popullit, do t'i shpëtoj bitë skamnorit e do t'a përull shpifsin. Ai do t'jetoj sa djeli e hëna, nga breznia në brezni, do të zbres por si vesa mbi bar, por si shiu që e lag tokën. Në ditët e ti do të lulzoj drejtësia, dhe paqe e madhe deri sa të jetë hëna. Do të sundoj prej detit në det, prej lumit e deri në skajin e botës, para ti do të bijen përmbys banorët e shkretëtirës, kundërshtarët e ti do të lëpin dhejun. Mbretërit e Tarsisit edhe të ishujve, dhurata do të sjellin, mbretërit e Arabëve të Sabës do të lajnë të dhjetat, të gjithë mbretërit para ti përmbys do të bijen, e popujt mbar do t'i shërbejn. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Të vendosa si dritë për popuj, ti do të qosh shërbimin deri në skaj të botës. Antifona 2. Zoti do të jep të drejtën të varfërve. Ai do t'i shpëtoj prej shtypjes. Psalmi 72. Mbretëria paqes dhe bekimit. Ai do t'a shpëtoj skamnorin që fshan, të varfrin që nuk ka ndimtar. Mëshirë do të ketë për të mirin e të vobektin, dhe skamnorve do të shpëtoj jetën. Do t'i shpëtoj prej padrejtësis e dhunës, gjaku i tyre do të jetë i çmueshëm për para ti. Do të jetoj e do t'i jepet prej arit të Arabis, gjithmon do të luten për të, gjithë ditën do t'a bekojnë. Toka do të jabë drithra me shumicë, në maja të maleve do të valviten kalëzit, por si Libani, frytet e tokës, do të lulzojnë por si bari i tokës banorët e qytetit. Qoft bekuar emri ti në shekuj, sa ti e djeli mos ju haroft emri. Në për të do të bekohen të gjitha fiset e dheut, të gjithë paganët të lumtur do të quajnë. Qoft bekuar Zoti, hyji i Izraelit, që i vetëmi bën mrekulli. Qoft bekuar emri ti madhërushëm, to kam barë umbusht me lavdine ti. Amen, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Zoti do të jep të drejtën të varfërve, ai do t'i shpëtoj prej shtypjes. Antifona 3. Ja tani koha e shërbimit dhe mbretërisë së hyjit tonë.
Kënga kraso librën e zbulesës kapitulli 11, Gjyqi i Zotit. Po të falenderojmë o Zotri, hyj i gjithë pushtetshëm. Ty që je, ty që ishe. Sepse ushtrove fuqin tënde të madhe. Dhe more mbretrimin. Paganet u hidhruan, por arriti zemrimi yt. Erdhi koha të gjykohen të vdekurit. Koha e shpërblimit për shëptorët e tu. Profetët dhe shenjtrit, dhe për të gjithë ata që druan emrin tënd. Për të vegjël e të mëdhenj. Ja, tani koha e shërbimit, e pushtetit dhe mbretërisë së hyjton. Dhe sundimit të Krishtit të ti. Sepse u hodh poshtë paditësi i vëllezërve tan. Që ditë e natë i padiste para hyjton. Por ata e mundën në fuqi të gjakut të qengjit dhe në saje të dëshmisë vet. Nuk e deshën jetën e vet atë sa ta dronin vdekjen. Prandaj, galdo o qiell. Galdoni dhe ju o qiellor të gjithë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ja tani koha e shërbimit dhe mbretërisë së hyjit ton. Lexim i shkurtër marr nga letra e parë shën Pjetrit Apostull, kapitulli 1. Pasi pastruat shpirtrat tuaj duke e pas dëgjuar të vërtetën për t'u dashur sinqerisht si vëllezër, doni njëri tjetrin me gjithë shpirt dhe me dashuri të vërtet, sepse uri lindët jo me farë që prishet, por që nuk merë mort kur, me fjallën e hyjit të gjallë e të hamshuar. Përgjigje shkurtër. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Më mballon kullotave të gjelbra. Asgjë nuk më mungon. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Zoti është bariu im, asgjë nuk më mungon. Kënga ungjillore Magnificat. Antifona. Atë që ka uri për drejtësi, Zoti e mbush me të mira. Kënga Virgjës së Lume, sipas Lukës Ungjëlltar, kapitulli 1. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim bishëptoren e vetë për vuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjt është emri i ti. Më shira ti brezni me brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar that. I ndimoj Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjell në mend më shiren. Si u apati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Atë që ka uri për drejtësi, Zoti e mbush me të mira. Lutjet e besimtarve. Të përshkuar me mirënjohje të lartësojmë shpirtrat tanë drejt Zotit, shëlbuesit ton, që bekon popullin e vet me çdo bekim shpirtëror. Bekoje, o Zot, popullin tënd. O hyj i mëshirshëm, mbroje papën ton Franceskun dhe i peshvin ton Dodën, ruaje të palëkundshëm për kishën tënde. Bekoje, o Zot, popullin tënd. Ruaje, o Zotat dhe unë ton, lirona prej të gjitha të këqijave. Bekoje, o Zot, popullin tënd. Thirë shumë fëmijë në truezën tënde, le të shkojnë pas teje dhe le të ndjekin pastërtin, varfërin dhe dëgjesën tënde. Bekoje, o Zot, popullin tënd. Ruaje, o Zot, shërptorët dhe shërptoret e tua, të cilët u kushtuan me kushtin e virgjërisë, bëj që me bujarit të ndjekin ty qengjin hyjnor. Bekoje, o Zot, popullin tënd. Le të pushojnë të vdekurit në paqen e mëshuar, dhe le të forcohet lidhja atyre me ne përmes shkëmbimit të të mirave shpirtërore.
Bekoje, o Zot, popullin tënd. A ty në që në qilë u shenë troftë e mrytë, artë mbretëria jote u bëtë vullnesa jote si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na e pësot, na i falë faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos në lërë të bjem në tundem, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o Zoti më shirëshëm, dëgjoje popullin tënë të bashkuar në lutja, dhe kujdesohu për ne, dhe pasi na dhe hirin e besimit, të na japësh edhe trashëgimin e mëshuar bashkë me birin tënë të ngjallur. Në për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tënë që më ty jeton e mbretëron në bashkim me shpirtin shajt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.